Të nderuar besimtar, e falenderojmë Zotin ton për mirësitë e mëdha të cilat na i dhuroi, për begatit e shëndetit, për mirësinë e mendjes dhe për bereqetin e fjalës La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Luma i njeri i cili kapet pas fjalës së dëshmisë së njësimit të Zotit dhe bëhet i qëndrueshëm në këtë fjalë. Kapet pas fjalës La ilaha illallah me bindje dhe me sinqeritet të plot. Pas sinqeritetin ton, asnjë vepër nuk vlerësohet tek Zoti i gjithësisë. Nuk ka vlerësim të veprave tona, sa do të mëdha të jenë veprat tona, nëse këto vepra nuk bëhen të sinqerta për hir të Zotit të gjithësisë. Allahu subhanahu wa ta'ala e zbriti Kur'anin si një njësi matëse të sinqeritetit ton. E zbriti Zoti i gjithësisë Kur'anin si njësia, si ajo e cila e mat sinqeritetin ton. Nëse punët, veprat, fjalët tona, mendimet tona janë në raport apo në përputhje me Kur'anin, atëherë kjo është mirësi e madhe, çka tregon se sinqeriteti jonë është i vërtetë. E nëse fjalët tona janë në kundërshtim me punën tonë, nëse fjalët tona janë në kundërshtim me njetet dhe me qëllimet tona, atëherë kjo është fatkeqësi e madhe. Allahu na ruajt nga kjo gjendje. Zoti i gjithësisë në Kur'anin famlar, në surën 25 të këtij libri fisnik, na tregon për disa cilësi. Na tregon Zoti i gjithësisë për cilësinë e robërve të sinqertë të Zotit. Cilësitë e robërve të sinqertë të gjithëmëshirshmit. Prandaj inshallah së bashku le të ndalemi në 4 cilësi kryesore që i ka përmend Zoti i gjithësisë në surën El Furqan, surja 25 e Kur'anit, dhe le të shohë gjithë secili prej nesh se fjala e tij, puna e tij, vepra e tij, a është në përputhje dhe në vit të drejtë me cilësitë e robërve të sinqertë të Zotit, apo është në kundërshtim të këtyre cilësive. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij: Wa ibadur rahman, robrit e sinqertë të Zotit janë. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, robrit e sinqertë të Zotit janë ata të cilët ecin në për tokë dhe ecja e tyre në tokë të Zotit është e qetë. Ecja e robërve të gjithëmëshirshmit në tokën e Zotit, në pronësinë e krijuesit gjithësisë, është një ecje e qetë, një ecje e thjeshtë dhe një ecje modeste. I tillë është robi i sinqert i Zotit. I tillë është muslimani i cili thot edhe unë jam musliman madje 100 karaç. Nëse ti edhe unë je një njeri i thjeshtë në tokën e Zotit, nëse ti edhe unë je një njeri modest, një njeri i cili nuk pretendon se je dikushi i lartë shumë, një njeri i cili kur ecën me modesti dhe jo me mendje mallësi, atëherë ti ke një prej cilësive të robërve të Zotit gjithësisë dhe kundërta e kësaj cilësie është mendje mallësia. Allahu na ruaj nga mendje mallësia.
Allahu na e largof mendje madhsin, qofte edhe sa grinca e vogël që pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith na tregon subhanallahu se nuk do të futet në xhennet, çfarë rreziku i madh. Nuk do të hyjë në xhennet, thot pejgamberi alayhi salam, ai I cili ka qoftë edhe një grincë të vogël me ndjemalësie. Subhanallah. Robrit e sinqert Zotit janë të qetë, janë njerëz të thjeshtë, janë njerëz modest, janë njerëz të butë, janë njerëz të komunikueshëm, janë njerëz me të cilët çdo kush do të dëshironte të qëndronte me ta. Allahu I lartësuar na bëf ne prej tyre. Na bëf Zoti I gjithësisë prej atyre të cilët duke e njohë madhështinë e krijuesit e njohim vogëlsinë tonë. Po ti nëse e njeh që ke një Zot madhështor, pse po duket vetja dhe ty I madh dhe I lartë? Allahu po thot në një ajet kuranor, ec në tokë me qetësi, ec tokë me modesti, se ti nuk mundesh do të arrish lartësinë e maleve. As nuk mundesh do që ti qash kodrat me fushin tënë. Ec me modesti dhe me thjeshtësi. Je thjesht o njeri një pik ujë që më pas u bëre si një mish I përtypur në barkun e nënës tënë. E më pas dhe më pas dhe më pas dhe arrin një gjendje që njeriu fillon dhe I pëlqen vetja e tij. Bëhu njeri I qetë dhe mos u bëj mendje madh, sepse mendje madhësia I përngjan iblisit të mallkuar. Mendje madhi I përngjan shejtani të mallkuar, I cili prej cilësisë së tij të parë ishte që tha, ene khajrum min, unë jam më I mirë se sa Ademi a.s. Dhe sot I shikon njerëzit duke I nënshmuar të tjerë. Unë jam më I mirë se ti, unë di më shumë se ti, unë kam pasuri më shumë se ti, unë jam më I zgjuar, më I mirë, më I lartë se sa ti. Po gjithë ne jena krijesa të Zotit. Gjithë ne jena krijesa të ardhura nga ana e Zotit, subhanahu wa ta'ala. Prandaj, o njeri, o musliman, ti I cili përkatësohesh si musliman, si besimtar, bëhu prej njerëzve të cilët ecin tokën e Zotit me qetësi dhe me urtësi. Bëhu I tillë që Zoti I gjithësisë të dojë ty. Ai njeri I cili është I qetë, ai njeri I cili ecën tokë Zotit me modesti, atë e don Allahu subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pyetën një rast duke I treguar për një grua e cila ishte muslimane, e cila ishte besimtare, mirë po në tokë Zotit mundohej të bënte trazira, mundohej që t'i ngatronte njerëzit me njëri tjetrin. I than, o I dërguar I Zotit, si është puna e një gruaje e cila falet shumë natën, pa bën shumë namaz natë përveç namazeve farz. Mirë po thot të nesërmen, kjo grua fut nga tresa ndërmjet grave të tjera, fut nga tresa ndërmjet njerëzve. Tha pejgamberi alayhis salam, kjo grua do të jetë në zjarr, Allahu na ruaj. Prandaj o musliman, bëhu njeri I qetë dhe njeri modest në tokën e Allahut subhanahu wa ta'ala, sepse të tillë janë robërit e Zotit, ecin tokën e Zotit me udhësi dhe me modesti. Allahu subhanahu wa ta'ala e vazhdon ajetin kuranor, duke na treguar ne muslimanëve dhe besimtarëve për cilësinë e dytë të robërve të sinqertë Zotit. Cila është kjo cilësi? Thot Allahu I lartësuar, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Thot Zoti I gjithësisë, robërit e sinqertë Zotit janë ata të cilët sa herë të tjerët, pra ignorantët, të paditurit, njerëzit të cilët nuk janë robër të Zotit, sa herë që këta njerëz
ty që pretendon se je rob i Zotit, të ngacmojnë me fjalë të ndryshme, të shajnë, të ofendojnë, të nënçmojnë, ti nuk bëhesh i njëjtë si ata që t'ja kthesh nënçmimin dhe përbuzjen dhe sharjen. Por çfarë thua ti musliman? Allahu i lartësuar thot: qalu selam, rob i sinqert. Robërit e sinqert Zotit janë ata cilët kur të tjerët i ofendojnë, të thojnë paqe. Subhanallah. Në çfarë grade duhet t'jesh ti edhe unë si musliman që kur dikush shan ty ti t'i thush paqe. Ti t'i thush hajër inshallah, s'ka gjë. Ti t'i thush hajt se bëhet mirë. Ti t'i thush hajt t'ja kalosh mirë se s'ka gjë që më shajte, që më ofendove, që më nënçmove. Po këto pra janë robërit e Zotit. Wa idha khatabahumul jahilun. Sa herë që gjahilat paditurit shajnë, të ofendojnë, thehen me fjalë ndryshme, nënçmojnë, dut godasin, ti i thu selam për hir të Zotit. Ti i thu pasha Zotin po të lej vetëm për hir të Zotit. Po kjo pra është robëria e sinqert kundrejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Ne jemi musliman, për këtë jemi musliman. Për çka duhet të dallojmë ne nga të tjerë? Ne të xhamis për çka dallojmë nga të tjerë? Vetëm se falemi. E po pastaj se u faleti, e donin në rrugë shajtë, ofendove, vrave, nënçmove, fjalor të pisët, më shumë turp, subhanallah. Musliman fal 5 vakte, del dhe shan, më shumë se ai që s'fal. E pastaj në thojza s'ka faj ai që thot, po ç'duam me anë në xhami të bëhem si puna filanit që shan. Pse? Sepse ne nuk jemi robër sinqert Zotit që s'duhet. Se ne se kemi kuptuar që s'duhet Kur'ani. Kur ata të ofendojnë ty, ti thuj paqe për hir të Zotit. Kjo është Islami o musliman. Ky është Kur'ani i cili na mëson se si të sillemi në raport me njerëzit e Zotit. Është habi subhanallah që sot ne kur kemi debate, më së shumti po kemi debate me njerëzit të cilët i thojnë vetes musliman. Më shumë ta shan fen ai i cili nuk ka, ai i cili është musliman dhe s'praktikon, se sa dikush i cili nuk është musliman fare. Kjo është e habitshme. Musliman shan namazin, musliman shan agjërimin, musliman shan ezanin, na shurdhut uleni atë ezan. Po jo inshallah se ky ezan do të jetë deri në ditën e gjykimit. Ky ezan ka premtim nga ana e Zotit që nuk do të ndalet kurrë me lejen e krijuesit, me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala vazhdon me cilësinë e tretë në këto ajete kuranore për robërit e tij të sinqert. Çka thot Zoti i gjithësisë? Thot Allahu i lartësuar, robërit e Zotit janë edhe ata të cilët për hir të Zotit tyre, vetëm për hir të Zotit tyre, natën e kalojnë duke bo sejdë dhe duke qëndruar në kam, duke fal namaz. Robërit e sinqert Zotit janë edhe ata të cilët natën e tyre, një pjesë natës tyre, e kalojnë në sejdë apo duke qëndruar në kam para Zotit gjithësisë, duke fal namaz. Subhanallah. Njerëzit të cilët falin namaz natë janë njerëz të zgjedhur nga ana e Zotit. Vallai lum për atë që fal namaz natë, atë e ka përzgjedh Zoti i gjithësisë, që në mesin e miliona njerëzve që flen, ky të çohet dhe t'i boj sejdë Zotit të gjithësisë. Tek të parët tonë, tek musliman të hershëm, nuk ka qenë llogarit ndonjëherë çështja e namazit natës, që dikush ta lente namazin e natës. Sa që më kujtohet një rast, ishte një robëresh, pra grua robëresh apo shërbëtare tek një familje, dhe e merr atë një familje tjetër, e blen. Dhe kur vjen nata, kjo ishte mësuar që falte namaz natë. Dhe qoha dhe thotë, o ju familja e re, pra për mua, qohoni dhe fali namaz natë. Ata thonë, kjo s'jegan të rezi, s'jegan në rregull, si mu qune me fal namaz natë, s'kena fal në njërë. Kështu jemi dhe ne, subhanallah. Presim të vi Ramazani,
madje jo 20 net e para, pa të 10 net që në funit që të bëjmë ndaj namaz natë. Pastaj dalim dhe t'i tregojmë gjithë katunit që unë filani kemi qenë namaz natë. Po kjo nuk është sinqeritet. Dhe kjo robëresh shkon dhe ankohet tek pronari i hershëm dhe i thot par Zotin ku më ke qu me i familje që s'fali namaz natë. Kurse ne sot në vend që të flasim për namazin e natës, duhet flasim për namazin e ditës. Sa prej nesh ka të cilët nuk bëjnë 5 kohë namaz, sa prej nesh ka që nuk bëjnë 5 farzet e obligume, detyrume nga ana e Zotit gjithësisë. Po si mundesh më uqujt musliman i mirë kur ti, jo që s'falesh natën, por ti as nuk falesh ditën. Po ti nuk je prej robërve të Zotit, jo se s'të duon, jo se s'është kënaqësia imja me të fut ty ke robërit e Zotit, por se Zoti vetë po tregon. To janë ajete kuranore, surja 25, ajeti 65, hapë dhe lexoje, po të rejti hoxha, hajde këtu dhe thuj ke rejt. Allahu thot, robërit e mi janë ata të cilët qohen natën, bëjnë ruku dhe qëndrojnë, bëjnë ruku sejdë dhe qëndrojnë para meje, duke fal namaz. Të tillë janë robërit e Allahut subhanahu wa taala. Dhe cilësia e 4 për sot, të cilën e ka përmend Allahu i lartësuar në Kur'anin famlar, thot Zoti i gjithësisë, robërit e Zotit janë edhe ata të cilët thonë, o Zoti jon, largoje ti prej nesh vuajtjen e xhehenemit, se nuk ka dyshim se vuajtja në të është diçka shumë e rëndë. Janë pikërisht robërit e Zotit, ata të cilët kërkojnë mbrojtje nga zjarri i xhehenemit. Po pse? Po sepse këto e dinë që në të vërtetë ekziston zjarri i xhehenemit. Këto e dinë që në të vërtetë do të dalin para Zotit dhe do t'japin llogari. Do dalin para Zotit dhe do japin llogari. Se një njeri i cili nuk e beson zjarrin e xhehenemit dhe thot, kush ka qenë atje që e ka pa, ky njeri nuk thot ndonjëherë o Zot fal. Ky njeri nuk thot ndonjëherë o Zot mbroj nga zjarri i xhehenemit. Ai ishte Muhamedi alayhis salatu wassalam, i cili vazhdimisht i mësonte shokët e tij, por dhe vetë e praktikonte shumë që lutej vazhdimisht që Allahu i lartësuar ta ruante atë nga zjarri i xhehenemit. Dhe madje Muhamedi alayhis salam na ka treguar dhe na ka thënë, luteni Zotin tuaj që t'ju ruaj nga zjarri i xhehenemit në fund namazit. Ka përmend pejgamberi selam 4 gjëra. Një prej këtyre ka thënë, thuaj Allahumma, o Zoti im, më ruaj nga ndëshkimi i zjarrit të xhehenemit. Pa nuk jemi ne që çdo namaz në fund namazit themi Rabbana atina fid dunya hasana. O Zoti im, më jep mirë këtë botë. Është e lejueshme që muslimani ta lutë Zotin për të mirën e kësaj bote. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Por mos haro, më jep mirë edhe në botën tjetër. Wa qina adhaban nar. O Zot, më ruaj mua nga zjarri i xhehenemit. O vëllezër, o musliman, zjarri i xhehenemit nuk është një shaka. Ti edhe unë nuk mundesh sot me një çakmak vogël ta mbash gishtin tënd me sekonda, se digjesh, po me javë, po me muaj, po me vite, po ta mbash për gjithmonë. E zjarri i xhehenemit, për të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, zjarri i xhehenemit është sa 1/70 e kësaj bote. 69 herë më i fuqishëm se sa zjarri i kësaj dynjaje. Elusim Zotin ton që të na fali dhe të na mëshiroj gjithëve. Elusim Zotin ton që të na bëj prej robërve të tij të sinqert, se sinqeriteti është ai i cili do na bëj dobi në botën tjetër. Elusim Zotin ton që të na fali ne prindërit tan, të afërmit tan, gjithë besimtarët dhe besimtarët kudo që janë. Elusim Zotin ton që të smurët ton Allahu i lartësuar të shëroj me një shërim të plotë. Elusim Zotin ton për ata të cilët kanë ndruar jetë, Allahu i lartësuar të mëshiroj me mëshirën e tij të pakufishme. Allah na fal ne, i fal gjithë muslimanë dhe muslimanet kudo që janë. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.